Në dosmës, qysh të përcoli një fatkeci natyrore, bash në ditën tonë dosmës. Shumë interesant ishte. Qysh e shumë qefin ma të mirë të kënu, alo, unë isha pashku të kje, alo, palup. Edhe dridhe tuka, me 18 maj e 1980. Sigurisht, ata që në ndëgjojnë, në shëqojnë, e të një përshëndesim tonë ata që për në shëqojnë, e normalisht ju kujtohet. Që ta sa ka bukur një dridhje. E a the meta pa hidhondër. Ja, nana, unë shka po ndodh me mu, meta pa hidhondër, u qënë kryshë shkun, u shkepen puna familja të veta, krejta nena, këqyra ne i këqyra. Kjo pa lutë, së prish punë, heqë, pëta ja dridhë të oka, 5 pare të ju më pritën.